27 tetori është afati i fundit që ligji ka vendosur presidenti të Republikës Bajram Begaj për dekretimin e datës së zgjedhjeve lokale. Opozita i kërkoi kreu të shtetit të mos publikoi datën për t'i dhënë kohë Komisionit të Reformës Territoriale, por tani që Komisioni do shtohej, pritet që presidenti deri të njëjtën të firmosë datën e zgjedhjeve. Sipas kodit elektoral, kreu i shtetit Begaj mund të zgjedhë një prej të djelave të periudhës nga 15 prilli në 15 maj, por shumica e forcave politike në vend kanë propozuar 14 maj si datën kur të zhvillohet betejë për 61 bashkitë e vendit. Nga momenti që publikohet dekreti presidencial për datën e zgjedhjeve, vihet në lëvizje edhe mekanizmi për organizimin e procesit elektoral. Brenda 2 ditëve thirret në detyrë kolegji zgjedhor, i cili do të gjykojë të gjitha mosmarrveshjet elektorale deri në daljen e rezultatit përfundimtar. Brenda 5 ditëve fillon puna për hartimin e listave të zgjedhësve. E Drejtoria e Përgjithshme e Gjendjes Civile urdhëron zyrat të fillojnë procesin e hartimit të ekstraktit të përbërësve zgjedhor. Por edhe pse data e zgjedhjeve nuk ka dalë, palët tashmë e kanë nisur fushatën elektorale. Partia Socialiste duket se do të garojë vetëm, duke synuar fitoren e shumicës së bashkive. E përballë saj Sali Berisha po synon të përfshijë brenda koalicionit çdo parti opozitare, pavarësisht peshës elektorale. Por sfida kryesore e Sali Berishës është bashkimi i Partisë Demokratike, një proces që duket i vështirë për tu arritur. Nga ana tjetër, nëse gjykata nuk shprehet për vulën dhe logon e PD-s, i vetmi që ka të drejtë regjistroi kandidatët në emër të Partisë Demokratike është Lulzim Basha, i cili në gjykatë figuron si kryetari i saj, edhe pse ta durëshën në muajin mars. E në këtë situatë, Sali Berisha duhet shohë një tjetër mundësi ligjore për të regjistruar kandidatët që do të garojnë në 61 bashkitë e vendit.